populli një këta, i ka pasur pushtet më shumë se 20 vjet. I një kush janë këta? Për shembull DDK-ja sot ishte rruga e ri. Po ndaj rruga e ri, ndaj drejtimi i ri. Qysh dojnë dhe t'janë gjesin emrin? Qysh dojnë? Njerës të njëjtë, njëjtë kanë me vepru. Qysh kanë vepru në kalumë? Na i njojmë, s'kemi nevojmë i pa prapë. Por, veç edhe një gjë, përshamu, Blerta Delio dilë t'ke në konferencë, pëse se qiti vetën, fotografinë e vetë Blerta Delio? E kom kërku një auditim Ministri Drejtësisë, në raport me punën e Komisionit për Kompensimin e Viktimave të Krimit, paramendoje, lartë, edhe që tu gjenë me vjedhë. Komisioni për kompenzimin e viktimave të krimit i kompenzon viktimat e krimit që aplikojnë për kompenzim. Kjo edhe për kundër faktit që ma shumë s'ka shku në mbledhje, se sa që ka shku, i ka marrë, do më thonë, pare më shumë se 2.000 euro. Edhe që ka marrë, me ditjen... I ka marrë, do më thonë, me leqë paguhësh, veç nëse shkon komision. Okay. Ajo, s'ka shku edhe ka pagu. Kur i dalin mui 200 euro, se tash na kemi mi vlerësu edhe zyrtar që konsiderohet që kanë te i kalu mandatin, e kanë shkejt detyrën zyrtare, po kur i del 250 euro ma shumë, a hitë së ta prin menja me thonë, ka dal bre, ku po mbinë qëto pare? Ku po mbinë qëto pare? Se unë më mdal 50 euro, unë e di që ma shumë, unë e di që diçka ka ndodhë, e këqyri logarin, kush mi ka qitë 50 euro? Kësa edhe pse i ka ndal 250 euro në muj, ma shumë, nuk e ka raportu, kjo mundet me thonë mi keni qitë. 250 euro shumë e pa përfilshme e krejtë, seriosisht e kia. Mbi, po, unë e pëtëtëm, për punën që se ka bënë komision, i ka marrë mbi 2500 euro. Po, s'lu në rol në gjirologaria jos. Lu në rol, sepse është keqë përdorim. Për mu është keqë përdorim. Sepse i ke marrë 2500 euro, pare të qytetarve të Republikës Kosovës, edhe s'ke bozo, që kjo është hajni, që kjo është vjedhje. E pëse se qëtë Blerta Deliu fotografinë e vetë aty? Ka dhe njështë të partijës ju i që... Qka? Që kanë marë pare pa punua? Kanë marë pare për naftë, kanë jetu Prishtine, ki... Po, jo besë se është njëjta, bre. Nuk është e njëjta. Nuk është e njëjta. Ata të cilët... Qa dalë? Jo, bre, nuk është... Për shumë mu, mi marë 250 euro, pa punua është problem. Sepse e këm ke shpërdor të tyrën. Nëse mi kishë qitë 250 euro pa që e në komision, unë e tëmë api të heqë. Për mërë do litra naftë, tu jetu në Prishtinë, që është? Jo, Zoja, Deliu Kodra, s'ka qare pa i këthy paret që janë të Ministrisë Drejtësisë edhe të bugjetit shtetit. Qysh do një mi amorë? Me padi. Do një me padi të Blerta Deliu në për 2500 euro? Po, se janë pa bazë ligjore. Pa bazë ligjore. Qështu luftohet... Vesh po pjusë që adoni me vëzë. Qështu fillon luftimi korupcioni, pi ma dvogër, dhejtë me men, unë jam që me vazhdu korupcionin me luftu naj, të milionat, edhe të poshtë. Ama nuk jam për me amnistu 2500, e as 100, as 200. Pse? Për qëfar arsye? Një zyrtar që ka integritet, nuk i vjedh popullit pare, bre? Pik, nuk i vjedh popullit pare. Ta shumë nja propozoj Blerta Deliu që me qitë edhe fotografin e vetë. Ndonë se, Rozeta Ajdari as një cënë se ka kesh përdor. Nagip Krasniqi as një cënë se ka kesh përdor. Jo, s'ka përfitu palit shumë. Nuk e ka kesh përdori, ka pagu pare në 6 shifra pa mormon. Nuk i ka shti as një cënë në logarit të vetën. As një, nuk ka përfitu palit shumë. Zonja Deliu Kodra, po. Ka përfitu palit shumë. Po, po lartë. Ka hub 600.000 euro të bugjetit. Jo, ti. 200 herë pare të Blerta Deliu. One nuk është e vërtet. Martin Berishaj ka qarkullu miliona kesh. Martin Berishaj ka pas komision hetimor për Martin Berishaj. Qka? Në regull jemi. Ka me posa dhe për rezervë. Jo, veç pak, shumë mirë. A ka pas komisionit hetimor? Pse po e neglizhëm punën e komisionit hetimor? Pse kanë qenë punë këtë për poqet zetë? Jo, mëra, ta kanë kërku dokumente. Edhe s'kanë gjetë kur gjo. Po me pas, diçka, sigurisht që i kishin bo publike. Sigurisht që i kishin bo publike. Shko nevoj për komisionit hetimor për me...